Jo, përshëndet njerëz, u këtu të rrëshme video tjetër. Let's go, kështë gjarës, ujna, këtë arjera së rrëshme i video It's My Love, kina me call, let's go. Jam të e mytë me It's My Love, se përshë që jo pëlqen. Edhe let's go, vazhdojnë, vazhdojnë njerëz. Pa unë dollë. Me It's My Love. Qa po thët, tash të këshirëm ti, të po thët, më në fët për bollët, adore dhe sa ideja, zbulohet gjithë shka në takimin 2 minutësh. Un ta po lodhi. Si jeni, a jeni mirë, sa keni punë ta po lodhi. Jemi këtu me It's Yeah, ka pa këtë çabona e mirë. Pa mirë jena që çështo. Ski çaj ban. Vazhdojna. It's My Love. Është misioni fundit i kësaj jave ku do t'i analizojmë takimet që i kemi caktuar një nga to e ai është takimi në mes të adhurimit dhe të magjit. Po mirë për zonë. Jesh mirë? Shkëllqysh. Vje mirë, ju dyqysh si mi pas bo fjallë, dy të zejë një vesh. Na folim për tinza. A, dhe më thonë... Gjithë mund i kombinu në tesha, dhe kjore... Pa mirë i vesh për para, apo? Po, po normal. Qa po vesh në një gërë? A i një sigurt? Qfa në më në bëgjith? Dje, mi Roma, si një a i një mirë? Për shëndetje? Si po ndje një sonte? Super, mirë ti. Adoro ma në fund të është të këthy? Ma në fund, sot është një ndjesi shumë veçantë. Ja dhe... Po besoj edhe po shijet. Ja s'po shijet, alasa. Po po mendej, pa ndjej. Po ndjej. Një kimi të parezistushme, nga ana ime. A do t'ket vërsulje, sepse ke tha vetëm si kur ta kem në rrethin e ofert kështu të goditjes, do t'ket vërsulje fantastike për i me. Po në gjëmë, sa i përket... U larguna se po t'apo nëse. Po e s'ledon. Ja, jo, pa rrugën qela me, për t'a mu largu se pja ojë. Kjo është faon. Shqyqyr që ata heshin dorë direkt, kështu që e ke rrugën e lirë ti. Gjithmonë s'kam... S'ke kështu probleme, s'ke pengesa. E i zote. E vrejnë qytë e dhukë. Sinqeresht, jo shumë mirë, po ma në fund atin që sa ku ojëm kom të manifestu këtë pjesën që unë dhe Said jam e konë bashkë. Bashkë në një studio, po me nënë sepse bashkë të mundi dhe një mështë. Të rrëti bilibet të fona që i kom të... E ku manifestu. Po, me qenë bashk, me një hapsirë njëtë, po... Me ndoj që duhet shumë kohë që në tjena bashk, për të gjohër më shumë. Nëse do t'jemi bashk. Nëse do t'jemi bashk, okej. Nëse do t'jemi bashk. Asu në spanej direk zanë, kom kushte, standartë. Jam pak e vështirë. Bashk do është ta me këshirë valenë se... A dit Fidoni t'i thonë takim, t'i kështu, unë e t'i shakon e kësha bukë kështu, bashk do është ta me këshirë këtë djohën që i mirë për mbajtje të qira, që zhokë janë nëjnë. Ne kontaktit që nga patë ndoj në herë. Publike dashur, sepse po fillon manifestimi edhe i dashuris, po edhe manifestimi i gjelozis mes djemve. Për shëndetje, si jeni sonte? Mirë. Po shkelqeni. Me si t'jakëne, stasi me pupëlla, Ap, është të më dukë se qaj. Veqë atë dësujza për ju ngojnë. Për shëndetje, si jeni sonte? Mirë. Po shkelqeni? Faleminderit. Bravo ju kaftë. Po duke një bukur si në pamje, si në veshje. E për këto, jenë për kujdes vajzat e salonit Agonita Hair. Cila ndodhët në poshtë poshtë, shumë mirë dish hair extension. Ma të madhe, me anë është lokali madhë, Tesha sa dush, punëtor sa dush, ju rrinë hazër, ju zgjedhin, ju një mojnë, dashi është shpesh aty, ju kalëzën shka me kombinu sa është ekspertën këtë punë, është ekspertë edhe i dashurijes, edhe i teshave. Faleminderit Moda City. Edhe si zakonisht Antigona të regonë për Miliona Estetikës. Miliona Estetikës. Pashtë të regonë jemi të hapur për bashkëpunim, e ju që doni me... Shërveshjën e vajzëve është për kujdes në matelje. E qovë. Po më duket pak im konë eron, në do pytje. Eron? Po, se kjo konë pa pregatit e unë i konë bo pytje pak ma ndrysh.
e ky i ka posë që aty për ashtë qatu, më duket ku më ragu pak keq. Nashta e më dollë pak ma eron. Qka ki ragu? Në pyqe tu ja ki ragu keq? Jo. Ma në përgjigjet e... Po, në përgjigjet kjo që i ka jetë. Në momentin kër i ke shkru pyqe, nashta u këndut me i menu, që fa përgjigje më në shme posë? Në përgjigjet api interesant, shko ku i publikës që shë, a që shëm njëne? Unë e qëtu nuk shë publik, se unë këtu jam morë për veti. Do më thonë okay. Të pëtë vjen kesh, pëse unë një pak... Po, pak në ciklet e një, shumë kesh për më vjen. I pa përgatit? A jo një ti i pa përgatit? Jo, një më konë freestyle. Jo, një pak në ciklet. Një këmë konë i pa përgatit. Qka është freestyle? Freestyle dhe diçka që të vjen momentalisht. A ty pra ty, do më thonë është... Bio. Është rap freestyle ose është talava? Talava. Edhe talava është freestyle. Sa lile. Qaty për qaty që shbim fjallë. E në talavan e ju i dashurore si u gjinde? Mu më ka pëlqy takimi me Magen, më ka bon më një mirë, ka pos pytje shumë, kom pos pytje pak se që më përgadit për pytje, po ma shumë jenë përgadit për përgjigje, okay. Edhe më kalu mirë me të. A në diskutë se si përgatit për pytje, përgatit për përgjigje, kja bashkë të ka bo pytje, ti mi ajo përgjigje? U konë shumë mirë, kom kalu shumë kotë mirë me të. Okay. Këto me me thonë që kom kalu shumë mirë me të, edhe pras me kalu apet mirë me të. Menon që do të ketë takime pra? Mendoj. Mendoj? Mendoj. Mendoj. Hajde, ditën e mirë, faleminderit. Mendoj natën e mirë. Antigon, një rezime shkurt rreth takimit? Po, me qenë se Magi është për herë të parë në një takim natyrës stil, e kam pa që kishte marrë iniciativë me u pregadit, me i gjetë disa pyetje të cilat nuk kam mujtë me i hasë në takimet e tjera që i ka pa në për YouTube që kanë pas lidhje me këtë emisionet kësaj natyre, e kam pa që ka tentu me e, mujtë në me njoftë një adhurim në disa rrethanat të cilat janë imaginare normalisht duke u bazum pyetje që i ka bërë, që kam pengoj është që i ka pas shkrune. Do të kisha prit për isaj që ata pyetje ti manë të në menu, se ti banë të masë spontanisht jo me letër. Unë mendoj që shumë a mirë që i ka shënu një letër. Këtë rëgën që ka një karakter dveçant edhe është detaj, edhe është shumë detajiste. Kjo është mendimi jam, pa shumë që amenej rreth kësojna që i ka shënu një letër. Edhe që ja. E kam pa në lëvizja e trupit ka të regu një relax nga ana e Magit, ka ishtë një sigurt në takim, ndoshta pse nuk ka kimi ose nuk ndjen diçka, kurse nga ana adhurimit e kam pa një qëndrim trupor që të regon tendencë me uafru, të regon interesim për anën tjetër, për ndryshe adhurimi. E se di, kur ka emocione, folë si nërbuz, edhe e vrejta që folë ashtu si pak me hun, e vrejta që ka qenë pak i emocionum, ndoshta prej kamerave, ndoshta prej Magit, atë koha do të tregojmë, përgjithsi... Ndoshta edhe prej kafe sithë, apo të ronë, se s'mojtë e miran pia ke ithë të aronë e kafe? Magi ka pas frikë që e ka paracit një karakter të vetën pak ma të rondë, unë e mënoj që e ka paracit vetën si një karakter pak ma kërkus, jo të rond. Kurse adhurimin e shof të përparu me hapat mirë, edhe do të kisha dasht me vazhdo kështu. Falinderit shumë, Antit. Ok. Keni ne sa në mishtu analizës Antigonës? Po pajtoni, dhe më thonë mirë. Pajtoni. Ma shumë së në shtëri. Mirë është. Okej, okay, është shumë interesant kjo, ja lash herë analistave me folë se edhe mu më do këtë që dish me kjo puna shkrimit, po do të plasë edhe unë mas do ashtë dash. Une, edhe pse e rrë pak me vënjes, po që dova bashat pjesën ku ishin kanë të debatu, mua bete ndryshme i bëke disa pytje, adhërimi për gjithke. Vetëm se mu më pengaj pak të Magi, kur i dha adhërimi thak, kush të mungon edhe qka, qka farë dëshpim e kitë jetës, qka të mungon jetë, kjo tha, normal, tha, mom, nëse ke seriozës, unë se mora dhe seriozës, të më gërdonë, unë vje keqë, të mom, edhe kjo tha veç ëk,
A dhe mënyra njerëzore, shprejrët më dojë pak shumë... Jo, jo, shola për gjenet, su nuk e kumë... Jo, jo, i ka thane shola për gjenet. Unë se kumë... Në ashtë edhe pak shumë... Veç më mendin që atë ok, e nita, më dojë pak shumë jo... A vëndim... Magi, unë të ashtam pak një këshila, dhe pak po më ndojshë edhe në emision këtu. Po dhe poshtë takimin, se adhërimi pa marë për atësysh, a ka me poshtë i përqen dhe ideja po jo, u mundu në të aspektin pozitive dhe shumë mirë, dhe më dhonë mu, me fjallët mira, me afërsi, ti përëm një qëndërim si të njëjta, po kuptën. Njëri pak a shumë ndryshon edhe pesit të autës. Ani ndryshoj me kuën. Mirë dhe u është një këtë shilë, dvogull, dhe adhash, edhe në takim edhe këtu me post pak mënyrë ma njërzëvre të... se funi-funit ti pëthu që s'po shë kërkanë, s'po më shë kërkosh, apo diqka tjetër, se thot që unë jam vetë këtu, apo kuptën. Po emisione që shojnë edhe tjertë dhe të vlerësojnë, mendoj që në kate vështë marën. Te se të mësuat edhe me reagimin e publikut edhe me gjitha këto. O shumë interesant parë se me marë edhe mendimet e kandidatëve. Ndoshta ke hira parë që po një takim me pyetje të shkruame edhe me letra aty përpara, e ke marrë shumë seriozisht. E, na ashtu ajo është hira parë, edhe dishta më bë pak më ndryshe se i kum po do ismë lluva më herët që ka ndonjë në park e ngjisane, më pyetje s'është që ka bonaj çik. Po nuk kallëzon, ajo kallëzon për kushtim për me dalë mirë të takimi, por nuk kallëzon ai ndjen, se nëse nuk e marr mend çka do më pyet gjatë takimit, dikon nëse nuk e di, ai kallëzon pak të ftoft, unë çu shoh. Nuk është që se mojnë mend, kam shumë asi pyetje, son ton kun baj çasi pyetje ai përgjigjna vetes, na shto duket interesant. Okej, okay, mu dok më tepër si na, si skenon. Si intervistë puna. S'ke skenon. Skenon da ka shumë. Megjithëse se e di që po doni me sul. Okej. Po e di që po doni me sul mund gjithë, ju mundi me thoni intervistë puna. Po kjo në përgjithësi ndodh tash në këto takime të reja, se takimet mos bëhen kafe, kështu bëhen takime zakonisht rrjete sociale, edhe pyetje shkruan. Edhe bëhen, çfarë si pyetje. Një herë veçë çka mungoj ke këtu në takim të ti, sent, delivered, sent, delivered. Ma çdo pyetje veç për çfarë më bëhet, ting, sin. As një është talasin, këtë ti ka vetë tuk a përgjish. Ani mirë, falimderit që të sanë në këmdo është në mikësi përgjigjet. Dhe ta që jetë e dy shkane shumë bashkë. Falimderit shumë dhe ti ma dorën shumë shkane. Shumë shumë të kryshë përshtorë tjerë. Është një gjuhë e re e komunikimit, këtu në salë, ose ka viroza, ose janë tu komunikua doro edhe sa ideja me kolitja. Njoni tjetëri, njoni tjetëri. Shtu njoni u konë bo... Ja njës po kuldrili, honi najka. Njoni u konë bo milioner me kulitje, zdi ade? Who wants to be millionaire, me njemi qenë. E kish pas tipi aty ku që ka ditë përgjigjet, këtë ashtë ku e epshin 4 opcione, të thike se di për mdo këtë që është aja, aja bëjkë... O me ke kulli. Në ashtë është dhe bejaj. Dhe me këbeja. Ceja, ka herë po thëmë në ashtë të cejaj. Deja... Në fund testi ka dalë mirë. Ka kaluar. Ka kaluar dhe i ka fituar 1 milion euro, po mas ne si e kanë, asaj e kanë zonë policia shklap dyt. Ai. Si cuklat bëj. E çfarë zbuloj që të kodin e juaj? Kolor. Pse mburg e pason? Ha? Pse mburg? Kan bua hile. Të e kalëzu përgjigjet, taj ka... Po më një tash të e në kopshë i zdo... Tani po nuk bëne pa hile, po nuk rezikove, unë mendoj që nuk hecën. Mendojnë që dashuja është me hile? Eee, sa ideja, o më shumë. Êshtë me hile? Po, është. Që një vërzjen një i. Shumë bukër, tem në vetja kjo. A ka me pas sukses një dashuj me hile? Dashuria ka intrigat e veta, ka stilet e veta, ka ato gjurmët e veta. Ani këthejmë avon, folim edhe për që të temë. Busqesh njerë, shprazu, kesh njerë. Furno. Busqesh e asaj terapia i me gjithore. E kisha për stilet e dashuri. Që sami për kërë. Pse i thojnë vish busqesh e kur kesh me bus. Kur kesh dhëmbëqesh e. Duhet mi thonë. Ha? Po buzët e karakterizojnë, dhamë të janë pjesë e përponimit të shimë. E pëse sojnë dhëmë qeshe, nuk ka ku gjotë keshe? Fakt. Buzë qeshe ka qeshe. Së përdi magi po në mënyrën e të folurit. Pa? Pa. Adhurimi ke shumë i mirë në të kënë. A jera përshman që se ke zgjedhë adhurimin të? Jo, a? Ke i mirë. I mirë. Në thonë, afshem unë edhe për takimeve tjerve me fitu për shtype për dikon që mundet mi pëlqyë se jo. Që kash, a? Ma shumë në isam? Ska ma të i përsh.
Hojnë i koftë. Ai si? Mua më pëlqejnë kështu si pamje të dy, fizikisht, shkojnë, okay. Po thjesht takimi më duk të thash dhe më herë si intervistë puna. Se pyetjet vinë vetë vetiu kur e ke personin përballë, nuk mund t'i parashikosh në mendjen tënde se ose të paktën unë nuk funksionoj kështu, nuk e di. Po nëse del ti në herën takim me dikon, a para përgatitesh, po thonë më shkru pa, jo, para përgatitesh tu, a thu më ke djalë kur takona, çka do ta pyes? Jo, fare. Çka do të më pyet? Fare, sepse ajo vjen instinktivisht, nuk mund ta para përgatis. Së di kështu. Okej. Okay. E mirë, nëse shkruan me dikon? Okej, okay, po vart. Okej, okay, në rregull, aty bëhet është tjetër gjë, kupton, sepse aty bëhen pyetje, edhe në takim bëhen pyetje, po jo që të shkosh me listë, me letër. Ke shumë interesant. Ty të ka pëlqyer, po është diçka që kemi pa. Po. Ç'kjo është e bukur. E bukur? Po. Që se sheh diçka e duket më interesant. Kur është diçka e bukur edhe dy bukurosh, aty bëhet diçka shumë e bukur. Tipër. Shumë e mirë. Çevisht po i pysim vajzat atyre? Të dy shkojnë shumë, por Magi ishte shumë e ftohtë, nuk ishte e dirë shumë e fare, sigur e bërja të takim që hajtë mos të hejtë qafe, e kupton? Por që duhet jesh pak më e lishme që ta njofësh akoma më shumë atë si njeri, si karakter. E burë shumë si aty sigur ishte një intervjist pune që po njësi njeri tjetërin për punë që pranohesh apo jo. Këtë gjë pash. Nëse mu ma bonit si qësë intervjiste. Si fizik janë shumë okej, okay, por kjo nuk më pëlqeu shumë. Duhet jetë me e lirë, me e citër, okay. Nuk duhet të bëj një skalet në mendjen e saj, ose t'i shkruaj aty dhe të shkoj e përgatitur tek ai. Duhet ta njofësh, mbështes dhe mendimin e ajsit. Gjithmonë. Sa të moni mbështetin një në tjetërën, emisioni është në shtyllat sigur. Nuk duhet të shkosh me skalet dhe me jabo gjitha. Po, veç të takuisim. Unë po pa me aksu i kësojnë. Po, këtheja. Nëse mu ma bojnë e që si intervjist të punë, që po të kje ke bo si intervjist të punë, në shoku shumë knash, kur ne shkojme një punë, dhe në vesin që se sene, që zdvesin, do më thonë, po. Zdvesin ku ke punu, që a ke bo, a zdvet ma shumë se sa në që ku vetë. Edhe ti e që një që vi ati, që do shkanoash apo jo në punë, apo jo? Shusha një të jo, pytet nëse do t'i kështë në dëgju me vëmendje, pytet ka imposë, e ka imposë një mra pa vi. Pytje, të cilat janë bërë, e ka imposë një mra pa vi. Qise si kishte kohë për ato pytjet që ja bënd të edhe më vanë. E vërtet është po. E takimi parë, njoja e parë. Pardon, plëtsisht, po pytjet nuk kanë qenë klasike edhe të rëndomta. Pytjet kanë qenë të gjitha me mra pa vi, ose me... Pikërish, takimi parë... Pa ata ty edhe pytje pa lidhe. Po. Pa lidhe? Qafse, po. Cila? Qafse të vje vdekja të dira, shka kjo. Ama, është shumë e bukur pytje. E shumë a i rime. Po, jo. Së shedin, që i rime, për, si pytje për leksikon, ose si pytje për... Kështu, kur do me qelë temë në Facebook. Bani, okej. Ka me bunë të pomen... Po, direkt, në basi para se me dekë. Në pomen të me ka me bunë i qashtu me pytje. Okej, okej, pytjet ken interesante, po që s'jaqillojnë. Po mendoj për shenë që e po mund ke pytje që në takim të këto pigjoni një edhe në internet nëse i gjenë do është mizgev. Po, du të me di qka po... Në internet kur tim t'i dhe që gjithë shka i shkru në dikuj, ta këthen okej. Por në? Nuk mu ka dok, pak me morë për gjithë. Por kja është e mirë, se të arran... Kjo është pak me vështirë. Që është të skanajt ma, gje ka rejtje. Se thëtë mu mi ka plu dashtë pa, një, por lokal kina. E na në qëtu ku ketëm, dëshë më me bo pak ma interesant. Që së pëllqa, më nuk më do së më pëllqa. Sa kja të më t'i argju pa lidhje. Suni të qënë kështë. Mirë edhe kur o keqë, jo vetëm kur t'konvenon ty. Ajë, po, ajë, ja. E sënë, ca është të dashëri, që nëse ku marrë, për me zhjetë një person potencial, se nuk jam krejti të shplumë nga jetë, ama i me zhjetë edhe jashtë, edhe shumë mirë bile, po më ka pëllqy goca, tregova ma, përqeshtë jasaj është i lasë jam, terapia jam. Shveshë dhe me të kuqa. E këtu pak, kur ma epni kitë vullen, që ke përmenë një dikush ma hejë. Të hejë, që kuqë janë, e në ashme me të zezë. Kur ma epni kitë vullen, unë e muj me gjetë edhe jashtë, po me pas mujtë me gjetë jashtë që shohartë tu. Këto se kështë gjetë jashtë jo, për qërë. Jo, këto jo. Falë. Se në distonë, ma, lo, s'ka jeme. Kësha gjetë unë jashtë, po mërë, jashtë të pëjtë. Trak dinë, a du! Këtë të trani u mas ti. Ma në fundë. Këtë të? Gjena e se ka përkëtë. Falë mërë për e ta kjenë. Okej, ka ona adhurimit më dokë perfekt, vësh ajo ona pak që ma gjithë kemë konë ma... Ma seriozen përgjigje të adhurimit, mi pas
sakta adhurimi tani herë këta i ke me humor. Qysh e dha emnin? Solio. Adhurimi Magi. Po Magi qysh e tha? Magi. A mu do kështë e tha Magbeti. Jo, shëherë baza, që potës. Hada, dhe me shmurim. Përshëndetje. Edhe? Edhe po më nej, shpej, se nëse kësha vlerësu unë, takimin, pini ishtë dhe në dhejtë, më nej se kësha mujtë me vlerësu u dasë dherin 5. Dherin 5? Bëm, e mi të tushma është. Të këshirëm takimin të në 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 në rogë të rëpës. 5. Për një që din 10, 5 të busi. Okej, vlerësim i mesatar. Po di si vlerësim, më duke që më përke për ma shumë, po aja është mendimit, që që sa keq. Je, shumë i përgjithshëm përgjigja, vëdi po më duke si më s'me pasë si më s'me pas analizu, më s'me pa dhe shka, ku gjithë tjetër s'pa vesh pinishi den 10-5 edhe. E që e këshirëm takimin e ti në vëllën? Amo, përgjithësi mirë ka shku, po ka mujtë me qenë shumë a mirë, vëllë. Oke. E qësh me konë shumë a mirë, si pas tije? Po, komprit, ma shumë komprit pej... Pej me e pas ke prit, sa i të dëtë mirë. Jo, prej dëve komprit ma shumë. E qka ke prit pej me? Më qu me bosot, pa qka? Ti e ke pos ma shumë vëmendjen te vetja se te adhurimi. Po ishte duke ja bërë pyetje adhurimit, jo vetes. Po mirë, po të kujt vetëm vetë, adhurimi ku prezant. Ai ke bërë aty ato pyetje prej zemrës, do të thonë vetëm. Po çka ka te ke zemra, çka çu bli dash rrugë se s'bi më vesh. Zemra, zemra, zemra. Internetit i pasoj po sa. Natyrshme. Vetë që vjen pyetja, vjen ti ato po mund. Okej, un ku mos shaf më shumë. Ju kam ofruar nga bota virtuale interneti. S'ka po zvartë, më nuk përsa. Më që ako të keqë, se s'po të tekë. Kjo nuk kam shefë, s'po të thot i kom buën, po të thot po i kom marrë diko, i marrë diko, anë edhe i këshyre, dhe më pëlqenë edhe i bajë, nëse onë du i bonë, ta kem teme. Shka ka të keqë, që fse u mënu në pytje që prekin, me izgjellë diko me gjellë. Bravo. Fërmderit. Po, nuk kam të keqë, ma jam po pytje që jetu e për dishveri, që për në me dënë me njofë një person. E kom një propozim. Të gjithë kandidat më na i kallëzu cilat tri pyetjet parat ja bojnë dikuj kërë njoftojnë. I pari. Cila pyetje? Po, shpejt. Se jeshtë bukurushe. Ha? Po shemë, po këte, jo, kjo është shpytje. Po është bukurushe. Së shpytje kjo? Bukuro. E njofton dikon online, do mi shkru cilat janë tri pyetjet e parat që... Nga jesa, vjeqari, jesh... Ne. Edhe cila. Nga je. Po në cikit më të rëndësishme që kam dhja më shumë të për mu është se pare e pysë për gjendjen emocionale edhe statusin. Tri pytjet e para, gjendja emocionale është pak intime dhe... Në regull, statusin ja pysë si qëndrën, është në një lidhët komplikuar, është single, është në lidhja, po si qëndrën. Po për deri sa ka dalë me ty, ajo nuk është... Po ka shumë që janë lidhët hapër adhë në oreja gjendë. Hajde mënojmë online, po mënojmë online. Po e dyta mu që amë lënë përshtypjo shumë arsimimi, jo që me po pak në glonë, po jam veti diplimuar në dy fakultete, kësht edhe e treta është e pysë si është e vetën për 5 vjetë. Do më thonë... Kaka, shkenstorë. Shkenstorë. Për 5 vjetë. E që që ka po e vetën? Po njeri e kërën realitetin e imaginon. E që që e vetën ti mos 5 vjetëve? Lele, nuk është pytja me pytje, kur përgjigje, kur përgjigja është pytje... Dijam, pytja është pytje, kur përgjegja është pytje, ti s'ke përgjegje. Muj mu përgjigjë, pa problem. E pat pytjen edhe. Vjen koha ti më në i kallëzu, hajde. Hajde, tri pytje shpet. Pytja parë është so vje që je, e dyta apo pëlqejemi në muhabet, apo përshtotemi në muhabet. Këtë rranë, shtotë. Edhe treta, a kështë mujtë me po vetën me mu, ma tutje. Tri pytje të parë. Mirë, këtë një të po pytje shumë intime, nuk këndë pytje të parë këto. Qështë mu më shpilë, pytje në dytë me apo dikuj, apo pëlqejemi në dy. Apo për? Po në pyten e pare kësha thonë, a mëj me dvedi shka? Po... Shkoj një pyti o djek! Borë, na! Bravo, Val! Bravo, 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 bravo! Pyte, falim djerë! Pyten e dyte kësha bu, pëse zbën me dvedi? Pëse zbën me dvedi? Edhe pyte...
Pitja tret. Pitja tret është pak të. Edhe pitja tret. Pitja tret është pak të. Pitja tret blok. Mos ma pesh. Pitja tret është faleminderit që më le me të pyet pik pyetje. Dhe letë të zëvojt, blok. Jo, e tretë është, pse blok? Hej, hej, ku mjetë? Pëll. Realitet, ja? Adi, ja pas ka shkru dikush doshi të pyetja. Pali kush nga kona jesë. Pyetja apo që jamë... Pyetja apo që jamë dafë nuri a blenë të lëkoli jam të ishë. Apo blinë apo gratunë. Okej, dhe sa ti gjonë si pas ka shkru në. Si të guptu ti. Realiteti, dy qifta kur dalin ditën e parë. Një qifta, shku janë dy vetë një qifta, dy qifta janë katër. Telefono vlo, pa di ova, s'ka. Këtu kryt e kanë. A kuptu ta jo? Ta ashtë. Vone e kuptu. Bravo, ne. Bravo, ne. Zdi që është abone, mirë, e fort ke kjo. Ku shumet pa që ato tri pytje shpeta? E pës sa në bazike, valen, e kojt i sovjet i ki, që e ki jam në komplet? Po, telefonës të në. Qëto pytjet të mësore janë? Po, diqysh, edhe këto janë si për... Kej që të pytje shaj kini bo janë... Live për folën, për live. Kej që të pytje janë pytje... Janë pytje, si më kohën të dasht me e këdartë, ose intervjis pune. Tri pytjet e para, qikave që duim jo bo, duim me qenë pytje komplimentuse. Jo sovjetiki, si mi marën pytje. Janë pytjet komplimentuse me cilat ja forë, dhe me thonë me, të dasht me vetë, e tu i kalzu që është e mirë, ose buko, ose që i ka i pëlqenë, ose... E të sa thashtë të me qëllën? E tjera, tjera. E qyshe mërti komplimentuse pytjen? Po sa më? Pytjen, i thonë falë, i tu, shkon i thonë falë, a më se di ku është, fabrika shëqirët, a e thot, jo, pëse që shkomi ditun, më falë se ti ku ke dollë pisaj fabrike. Banes me qira 120 metra katror, të rethi të ismeti këtu, që ka strati e mush me naft, e lanë kerin. Jo, Valjan, shumë ka bëjmë e ki, a dhe shërë të mja po, të mja po faj, mësë ki babën të rërës, a da të bën jo pëse, se ka ke bëmbë. A shë a bën tja tjetërën. Që të cilën, që të shëshëni? E po një, edhe që të pytje, më bubu, si t'ja bënë edhe që të pytje, aje fem në vjetë bjen. Sko. Ose që da babljak, shkën që e thështë të rizë, dhe janë isit njëkin fem në atë vetë. Onë që përdo kërë si kukur. Me humar... Qa është? A me si kukur? Pa mi pytjet sinqert për magim, pëse o vesh sot bardha nështa që në emisionen e kalim, pëse është më përqenjë gjyra e bardha nështa. Kostonin e bardha nështa. Ha, shka tha? I tha ti pytjet për se qëllove. Jo, në jasëllove. Ta është të vojza që sa interesant. Jo tri pytjet që ja bëni moshlit. Cilat jëmë tri pytjet që juve kishit pas qef me u bo një moshkull e që ti në ato tri pytje për i hire me shfaq pëlqim. Kërk, për në. Eron. Eron, pra. Pytje sa i dhe se po vitë për informacionet dhe. Ja, këti për e vetë. Hade sa i dhe që le rrugën. Unë, oj, isha përgatit. Me të farë merësh, e komplimentet normale që duan në fillim. Tjetër, të fa më thonë tjetër? Nuk e di unë së param. Si? Aki Maserati. Aki Maserati. Me të farë merë është do me thëmë, gjatë ditës këto. Që kjo pyqit bënë për vetja që pëse të vetë me shka merë është? Po, nuk di që me thonë. Shka kini qefë më mjë vetë një moshkë. A ju ka ndodhë me jërë, për me ta spjegu, dikush për të cilin e ke taku e ke njëftu online, edhe
cila ka qenë ajo qasja që t'ka pëlqy ty? Afërsisht, se ajo qasja... Si duhet me t'u parë që ti marrë shkëm? Ti merë, unë e mënoj që merë në baza ditore shumë, nuk është problemi të komplimenti. Mos më bëjmë fare për shtypje. Nuk e di, nëse ti është pëlqen si pamje në fillim, ja kthej, ja jap mundësinë. Prandaj, okay. Po gjërat që bëjnë bazike, që bëjnë meshkujt pyetja është me çfarë merresh, sa vjeç e je, bëj komplimente, të tilla gjëra, nuk është se kalojnë për më shumë. Jo, ka. Ka. Mum ka ndodhur për shembull, mum ka ndodhur për shembull. Çfarë komplimente të bën për veti ty? Që ta bëni moshkull. Po të njëjtat gjëra bëj, nuk është se bën një gjë interesante. Po ty shtat pëlqen, më ta bëni moshkull. Hajde ti që bëj pyetjen. Normal. Normal, a dhe dhe? Qysh më me në djallë? Fajnë, po. Qa kështë pas qef tri pyqet e pora me t'i boj djallë, fjell? E pora, po shkë ishmi bashk? Qysh? Po shkë ishmi bashk? Ja, po shkë ishmi, dhe me thonë kokën po bështatë, shkëm po. E dyta... Me him furë. Po si shkon ti me atë bashk me atë, kur ti nuk e një farë, ti është një komend. Po kjo analizon ma se thot kuka. Okej, hajde. Ani pëse së përgjishem për ti tua. Okej. Pëse i ka të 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 Bravo. Nëjse, pjallon pak... Po shkojsh mi bashk, e dyta? Po, ti ka kryna e tjetra të njëherë. Mira ki, ti ki të të shpije. E dyta që më sa numër e ki kamën. Sa, kjo përsi kam pyetur, si ziti më përgjigj për vete? Po s'di o shpirt, du të përgjigjem të pyetjet e tua. Mos fal kurzen. Dua të senet e tua, senet e vogla. I ke senet e vogla, çamë. Po sa hy sa fat ato. Barceleta që. Nëse shikoj të on është më rëndësi se ti rati bëj. Ku i thot më sporë thot pak mohabet, mësem. Mësem, shko film një herë në kësi komplimente që përku përku. A ki po që thot aj, thot pak poezi du, i thot që sa buka i zogi aty që e ki zogi këtu, a puthin. Qysha? A për ata më së mbërë, sa ata i bëjë këtë? Ule më i me kaldu një rast, nëse keni qef. Po, pysim i a shikat, apo... Ajde, vërdan. Me thëmë drejtë, mua asë parë më pëlqenjë meshkuj që më bëjnë shumë komplimente. Nuk të pëlqenjë? Jo, nuk më pëlqenjë. Mu më pëlqenjë më shumë meshkuj që anë më të tërheqën, më misterios, dhe më thëmë nuk jepen ajë shkollaje, kuptan? Ato më tërheqën më shumë. Edhe, për shumë, zakonisht, meshkuve që i kam këthy përgjigje kanë qënë sa shumë Photoshop pas ke përdorë, për shumë, e kupton se më intrigon kjo pjesë, apo. Dhe më thonë ti dëmjë përgjigja ti që të më përgjigja. Nuk më përqenjë se komplimente marim për ditë, e kupton, nuk... Nuk dëmë për shtypje. Kurse unë se akte hitë. Jo, fare. I kam qefi që i këme ishku që janë pak më të vështirë, e kupton, më... E, për ju janë të folë, se ju duj me ditë mas ne që shmira fërë, për një, zdo komplimente që i ka. Qërë, mos i bë komplimente shumë, pa e di, nuk ka nevoj. O, nga e di e. Ja. Po, gjithë përdorin. Jo, mi, usë përdor. Magi? Hit. Hit, se di. Hit, më tëjë sa. Hit. Urno një shembul? Po, unë e di që vajzëve përgjësi i përqenë vëmendjam. Edhe, kur të knaqët mira të qesh. Pa, mira, kur të knaqët. I madhë i zëtë Allah si ka ditë. Për shembull, e zot, a u knaqëm? U knaqëm. Valla, u knaqëm. Për shembull, mu më ka bo për shtypje, shkrujnë njerëzit, zakoni shkrujnë, komplimentojnë, japin komente, gjonot ndryshme. Po një më ka bo për shtypje që dikush kishte qenë aqive mendshëm që ka vrej që unë jam koleksioniste e vadhve. Unë kam shumë vadhë dhe i baje dhe kam shumë loje. Edhe më ka thonë, ku furnizosh me vathë, se dhe i tash t'i kom gjejë ma shumë se 50 par vathë. Edhe ka qenë... Shka ka doshtë dhe me qelë duguja, më shku mi ble. Jo, ka qenë, më ka tërhek vëmendjen... Dhe me thonë që po i vërë, është detajist. Po, me komuniku, me vazhdu me komuniku. Urna? Shetë nështë, shetë vathë. Jo, pare tjetër zanat kishte, nuk u mërë. Se a di mund mi bërë e klëmë? Jo, po. Detajet kanë shumë... Ka analizu, po. Detajet, analizat, kanë shumë rëndësi që... Vajzat po kalëzuin shkë pëlqen. Djemë zdin me kalëzu. Pshemull një vajzë që shetë detajet e ideal. A di mi kalëzu, ja, studion fotografitët. Duke ti pa fotografituja, ku marën përfudim që ne i ki 12.700 kime, këne 11.800, janë 900 kime ma pak.
O vete. Që aty mas nej, ti thu, e o, që shi pas kanë gjej, kanë jo, kanë jo. Po, s'po t'i shruen vafa, bën pak me t'i po. Jo, son të nuk kam pak. Jo, isha kur është ta, isha kur është ta. Ja, ku morën e vafë. Jo, i pata, po ja dhash mirës e i pat vesht të shplu. A, mirës. Antigon, vëllë, s'pas ke vesh mikrofoni mirë e katërën. Faleminderit. Dash, apo duken këto vojzat? Ti e si përsi, jo të përgatit në njetë me ditë se që ka dojnë për një djali. Po, shumë e thjesht është ai. Normal be jeta është përvojë, apo kupton, kur njeri s'mund të llogaritë veten se çka do të më ardhë. Ndryshon jeta në moment, apo kupton. Kur s'mund të ditë për shembull, nështi pe marrëm shumë takimi magje dhe adhurimi. Apo kupton. Magje merr një po folim për gjësive, marr njerëz, a si shkollë ta marrin. Fillimi kthi aty po. Jemi ndukut. I ta marrin, dëgjojmë, ta marrin për gjësi shkollë, vajzë apo djemt. Nuk ka pse me injoru personin që ki përballa, po kupton? Se si dihet bash na është në do von ju jap shkollë njëre, apo nini. Do të më marr, a më marr shënime. Veç një moment. Do kam në uzo kam. Në kimë ka ju? Jo, s'po. Ka lapt. Ti je shto marr shënime. Pret. Kam telefonin, ishte në notës. Po, një moment. Së të me morë me shënu që atët. Qa? Ndoshe s'kull, tash vazhdojnë. Se vazhdojnë një takem, vazhdojnë një të tardhën me ngritë, ka mundësi që bëndë një që shumë i mirë dhe i lumëtër. Pse dhëtë me injëru një moshëllë si adhërime, po mërë më shamëllë? Kush pja... Si injërantë takimin, po shumë, si injërantë. Së mund me njëftë personin që ki përbollë, kur se shka mund me bëjë person për ty, apo kuptanë? A shumë interesantë. Edhe vajzatë. Edhe vazë, qëta kanë gabimin e ma? Se për i rrenë shuplakat, jë ndi një rrumë pja që lëndashe? Jo, po, pak a shumë është. E tha mirë, po... Kërë nuk e di një që shpoj me botë thumë të rënë, për shumë. Po, po, me ta më mirë atove që i ke qenë një rrumë të kje? Jështë, jo për pjesën e një rrimit, po për pjesën që tha, kërë nuk mund është me di që shumë mund me të shqyra dhurimin tarë. Po normal, se... Rëja shuplak, për tarë në shpirë, për tarë në rëja shuplak. Urna? Sa palcule, e ka një vizë. Po nuk pëtë një kështë kur përfull. Se nërhun nuk një hesh, të të ma shumë zonë të mja. Po përdi ti do shpreje, aji nalë ti thotë asoj shpirt loq, këtë jetë një shpirt. Nuk e di lo si jetë të shpreje këtu. Kështë i tha shpirt dhe vla? Zemër. Pa qullet, a? Jo, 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 ma erët pak. A ma erët, a? Ma erët pak zemër. Ky është bërë. Ky është bërë. Ma e të vjëllë atë e loq, pro. Valen, dhe i tjena dhe kisën një apema të të kanonjë së. Valen, zhvillohet që temë, së është e keqës i temë. Po shumë që ke pjesa që e njërën, fa një vjërë. Më shpirë të urej, më thirë avni, nësë speçanavni më thirë në rëshapë. Amo lojë shpirë t'ju, sabri, të u kryë kësë surja, ata të mi atë vëgëll po duke është si lojë që ta kopin foqën, kështë, unë si jam ashtë po. Okej, më thua por i si lojë që në emision e dhe në takim. A ti po, u ko takimi, që ta është të diqka tjetër? Edhe ta është je takim përbën. Pësë më në bani kështu pyrjen, qa është një sen që ju ka orë nërë mesaj interesant, që ki kish, kur i ke po, pësja ke këty? Mua? Po, neve. Nëj mesaj që nga ka orë në Instagram, po s'ja kena kësu i poko interesant. Po s'ja kështë tema kjo përse në bërë, po anë i dhe po okej. Vishtë se pëtakon aty a? Jo, po më kërë shumë interesant. Sekret. Jo, bësë kam sekret o në.
Se duhet më hap telefonin mi pas. A dinaj poezi dashurie pasi këto po dohë shumë romantike në këto aspekte internetore. Po çfarë? A dinaj poezi dashurie? Jo, shumë pëlqen keq. Që aja, të të sajdisë. Mu, mu jam lindit në atyshme, smej me... Sko, nuk e kam skenu me në koka, më din është në atyshme në moment. Sko, heq, a dhe më tonë vishka tje? A din poezi, a man poezi? Mama të luna. Zënë, dy pika rëmë bëqecë. Ja, zi. Dhe unë për ty se vjeva malë. Të dy e toj me i qitet, sa rallë, ta kohë me sa rallë. Hej, a di poezia? Po, po një ditit më herët. E tha një më herët. Hajtë të ujë qatë që në kajtë të ujë? Po, di valën, e kajtë zëvanë. Ose që kjo një me që ka studiu që të kikë. Një magë bulës, luna, një poezia, a të ujë? Magë të? Mirës, takim tënë që e dobi minë. Mirës, që akumë thoni poezin takim? Hajtë. Ndel takimi. Ti mund ke thonë, a? Po, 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 se ke kuptu. A bethu qatë poezia jo? Hajtë se e shkruj e thamë një sëri në ashtë. Jo me shkem me goj, se bërë pamë që me shkem së përna bërë qëmë me goj. Me shkipën e adhurimi din do t'i smelë kataresi din. A din. Zume një rëndë për thuje poezi. Thuje dhe që ata që thoje? Thuje. Unë e dini poezi, ka gjatë mirë. Po apë din së po bëme për menë. Thuje, po e zinë qëto që të më arët? Qëto? Thuje dhe mu? Pa i nëtë sigur se është pak me... Ju! Okej... Ju për mu, ju! Ju për mu, ju! Ede, qëte? Pa përshëllën me thonë? Pa e shtotës. Hana. Edhe në fund po e zinë stuj marketing. Natëm, po afrova nga dalë, kur ti po flije, plotë të ndje, për gëdhela trupin të nësin gjallë, kur ti pa pritur, fënde. Natën të afrova nga dalë, kur ti flije plotë të ndje, për gëdhela trupin të nësin gjallë, kur ti pa pritur, fënde. Po besoj që faqit poezia. Kuku. Tu afrova natën nga dalë, kur ti po flije poet ëndje, për këdhelja trupit të në sinxal, kur ti po printur fënde. Kuj me kesh kjo, ja, lujto, lujto, lajmë. Lujto, lajmë. Lujto, lajmë. Marketingu e mi këty këtu me në që është bo jave të para, ka është sa ideja, pas taj ka shku sa ideja. Që në kalun me mungu, ka ardha doro, dere të dera këna mdu mikrofoni, ka thonë së qenë ka sa ideja, po këthena, shtu serial spanjol me figura shqiptare, për me pas si që ka mujnë, ku mujnë. Dojmë jo pa. I qikë romantik nga natyra, është lule e gjallë, vetë e për mujitë. Shëndet, e vërtet, oke. A nuk e di që unë i kam alergji? Te lutem. Mund të alergosh? Pa, pa, pa. Okej. Sa keq. E pse e ki alergji aromën e të ndafilit? Po e kam. E pse e vesh kuqe? Se më pëlqen gjyra e kuqe. E s'fa në gjyra pa të rëndafili? Nuk e pash fare. Dakor. Kjo do të thotë shumë alën. Kjo akoma do më thoni ka plaket e prestan ka e kaluara. Si s'gjyra? Ka një ke fare. A je ka qme emocionalisht apo jo? Se kjo do të thotë shumë ka gjyra trupit nga... Unë e kam alergji. Po që alergji e... Dhe nuk ka lidhje fare kjo që po thua ti. Me atë që kam unë. Që sa ku e single? E para i herë, duhet të sjerëm diçka, që ti edin mirë. Kisha ardhur këtu për mu, apo jo? Po, më gjithu potenciale. Po. Dhe ke thënë këtu,
që un me sajten kam kontakt. Tani e vërteton do ti këtë gjë që ne kemi pas kontakt? Thjesht un aty kam një mesazh tëndin që ti më ke shkruar se do vi aty vetëm për buzët që ishin tënde. Apo jo? Po. Tani kontakti ku është midis nesh këtu? Apo ndihesh për jona? Po. Gjithmonë ndihem. Mos të çon zona çfarë duhet, po në rregull jo zona ka son pjesë manifestime. Mund të qisësh çfarë të duash ti. Jo, jo, se mendoj me kriju tavë në jam... Po, çfarë do qisësh? Ti nuk më njeh, unë nuk të njeh. Shumë zona. Po shembull? Nga ma apo sillesh mirë? Unë mirë po sillem. Po në rregull, po në rregull, ti ke gënjur, apo jo? Po, po në rregull. Po pra, këtë më thuaj, që ti ke të drejtë. Nuk ke pse me rrejt publikun, apo jo? Jena këtu, a do në më njof? Mua më pëlqen njerëzit që janë të drejtë. Okej, okay, Adora? Po. Deri më anë të potë dhe sjellë tjetër, pra pas kena është këtu zdi që po malu. Ka lidhje, jena këtu të dy me sjeru disa gjëra, nëse ti do në më njof sa i den, apo jo? A do në më njof? Gada, gada, se këtu ndërru në situatat. Do më thonë, si shpërshijet, kjo e që i pas ka shkryj, kjo sa ideja nuk ka që i pas ka dhoni përgjigje dhe infinitive, nuk e ka marrë se asë e kështu që... Më jo thonë që pas ka gjenjë pak. A, po tërhi? Nuk i me... Sa... Do shta më dënë dikush jashtë edhe mu. Të do të dikush jashtë. Ndo është ta, po thonë, e pëse mja u vetit mundësit për të anë. Po pëse vjen këtu dhe deklarorë që jam të artë për Sajden, shum... apo së të përqeu që Sajden e ti ta edhe ti përplasi. Qëto nga pas ke skenu, pa nejse, nejse, pas. Jo, unë i ka me fakte. Unë i ka me fakte, nëse donë. Në vegon, në vegon. Aftërë. Jena këtu për të njohur. Së nëmë zotë i përshim fjallë. Qa bonët? Qa bona unë, të nejtë këtu para të je. A ti të rësën të qa për mua i zënjë shë ajo, se shumë i zdi që ka ndryshove ka shpejtë ollo. A jeti sa idja? A jeti i aftë me më për vete, mara. A ishë ti, a ishë më bëje. Po ti e kam distancën me kilometra. A do në me u afrua? Trega me qa mirë është atë qa bana. Qfar mërë e munë? Pa. Zdu me të regu. Si me jabë. Mënyra si e thua nuk më pëlqen. E dashur se... Apo je mësuar me këto? Veç ti ndryshove komplet 300 zonat shkollë, andaj une kesh me energjin që isha ma herët. Ti erdhe me një energji të re. Ako më zi... Ti nuk po më përbalon dot, jo se ka ndryshuar sa ideja, apo ka, po t'jap një energji. Apo më të regon të qka për vetën, zonjushu, asë për më të regon. Po mënyra se si ti pyet, se si ma thua nuk për pëlqen, thash, në rëshoje. Adoro. E dashur sa i dhe. Ordoroni. Nuk o ka të më përgjigj. Interesante. Ajde. Thej që që e bëj për veti. Aze që ero me poezi, unë të ljumit i të ljumit me një puthjen aze gjumit. Ajde, ajde, bëmi poezi. Shumë e mbëllë po dukeni. Faleminderit dhe ju. Edhe kripa me shqicerin gjasojnë shumë. Po, po, shkojnë shumë, po. Dallojnë. Si të gjofë si shqecel për dukesh. Ja, sinceri, ajtë të regam dhe një qka për vetë në tashë, mësë të bëjmë shumë ashtë. Po, besoj mjefë, se ke qënë fanë të imë, këshu që. Ja, fanë si t'jo zana. Sigurt? Dhe pëse t'je qa po t'o këtë vetë jam. Sigurt? Qa ki arrit njetë për më gëmë fanë si t'jo. Mund është me gëmë simpatia ime, për nuk i aqe rëndësishme sa po t'o këtë vetë jam. Ndo është ta mund bërsh. Pëse një femër nuk duhet jetë rëndësishme? Po, po jo, si që për egzagerante. A, nuk duhet të kërkoj ndjes. Nëse jam duke e të pruar. Ja, ja, mjeri. Ha, të kërkoj ndjes, apo jo? Jo, për ndrejme. Ja, me aftë të kërkoj dhe ndjes. Adoro, falim dirit. Shumë përcej, shumë dryshej ke goca, po t'ka dhej drejtë, në zdi pëse dëllë. Okej, okay, do t'analizojmë. Tash. A mo, nuk kje që një sa i dhe. Skutimi. Dryshej cika, që apo me dy, ti s'kje që shtë. Si e për mua. Ode, shumë mirë fillovë, ami lullet se ja api tjetërës. Kom pipin me dhe ti, okay. E që
Ardhë këmë e fjallë të më dhe oja. Bosi, thaj kjo në bëj për veti. Po, me sa duket, nuk ka rritër të nëzirë dhët asë. Qimen nga qulli, qështojnë nga Shqipëria. Sa ndikaj kështë? Shpo foli unë i herë, falja antikon? Apo të flasur? Për herë të parë, e posh një kimi biologike në këtë studio si vjetë. Qka mungon, ose qka pengon, me tepër me thonë, është egoja, nga të dyja palet. Dashnia nuk dhe ego. Pej vajzave është ma e pritshme, duke marë parasysh që kemi kërkesa ose kajnë oferta ma shumë normalisht kanë. Adoro ngutet. Kjo loja e dashnisë në fillim shkon pak si maca me me, unë i ka lezet. Vjen keq që përfundu në kështu, do të kisha pas qef ma gjatë me i pa të bisedu. Ok. Dash? Është shumë thjesht me kuptu. Adoro e një në vetën dhe me thamë shumë të sigurt. Dhe po më doko që është pak shumë e shpejt, pa marë parasyshtë dhe për Saidin që është famën gjithë. Cisla vojze e kishë bon këta, po kuptu. Nëse e një mashkull vetën shumë i sigurt që ta mana e ka pranun edhe e ka bo për veti, kënë fakt, dita e por që janë dhaku edhe kësë është mund me posë direkt për veti, apo kuptan? Adoro ka shumë gabim se vjen me një deklarat shumë të qartë edhe pasaj, kur më ka përballë, që unë i bëj disa pyetje që dua një përgjigje, stepet, edhe nuk kërkon falje, po vazhdojnë akoma me atë të vetën, edhe me shu që stepën unë nuk i dua, unë dua njërëzit që luftojnë për mua. Po të sa me luftu për ty me zama, këtë përpichesh me qitë i kanë kesh. Pëse me luftu për ty? Po pra ti ti është këthe një përgjithë dhe pas e këtë një bishë dhe që ti donë me në kajtë. Pëse plapa s'kena një ndryshë? Si ndryshë ishë, unë të respektoj. Pëse përjetove që deshti me qitë keq, cila ishte em? Momenti kur ti me ndonë që ka dash me qitë keq? Jo, nuk pa diçka, po vetë sa ose e pa një energji ndryshë për energjis. I jep kësaj të drejt me pyte dhe me sqaru një deklarat që e ke dhanë ti, duke thanë që jeni në kontakte të vazhdushme. Më gëmë puna është që kur visha une, kjo mungën të. Kur mungu une, kjo vindë të abgjën. Edhe së konë pjesë e plonit, po ka ndohë gjithë shka rastesi, abgjën sërë konë mardhën kjo ka mungu ose anasil të asë. Po saj për këtë asoj që kom thonë, ka qënë pjesë e manifestimit. Je me ndonë shumë gabim dhe për moshë që ke je bodhi rritu për ta kuptuar këtë gjë që unë të bërë aty. Kështë ti vendos me u tërhej sepse nuk di të përbalësh. Unë e di me u përbalë shumë mirë, në gjitha mënyrë. Po, ti nuk u përbalë, ti u stepe. U stepa se ndryshove qasje. Unë të ndryshova, mos përri. Që nëse nuk do të kishtë ndalë kjo, nësën të ju këshim të rrët në komunë mu martu. Ja, be, a vashit qik edhe të tani. A të foli tash edhe unë pak? Po, hade, mande edhe do të flasin ka të tash ka po. Shama takimi që u botë tash, i bjen së kur që adërë e një ato që 3-4 vjetë është më një lidhja, po kupë. Qashtë të sigur në veta? Siguria që e pote, nga dishmëria që i kipo nështë ta që ka ardhë kënë emision të ka jopë ty një sinjal nga bum që qëfse ti donë, gjithë shka bohët. Jo. Jo, nuk bohët. Qëfse ti donë, nuk bohët gjithë shka. Gjua trupit soj, mu ma gërë një përshtypit soj. Gjua trupit soj edhe gjithë venë, prapa skena që shpesh po i përdonin, prapa skena në gjithë kemë mua betë mirë me njëni tjetërin, po nuk ka asni do më thonin nëse ju donim me po asë dishka pak ma te për ju dhe. Që do të thotë, është shumë let me bo fatë ha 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 hi hi, në momenti kur përbollën i këtu, të rekja jo të foli ma shumë se e kësaj.
Pas të vështira mos me lujt, apo? Ego, e lujt e një... Apo me lujt, me një madhën, me lujt ashtu, po... Jo, nuk pra të një madhën. Në fakt, shka po është adoro, në fakt shka po është unë. Kjo nuk e lujti me ndë madhën, ti e lujt e burrin. E kam unë e këto. Qashtu u doke. Shka kam bon kjo, unë e kam këto, pëse për ma bon kjo kështu. A përdi si do burra që i thojnë, e, mës kesh, mës që, mës livet, Ta lujti të fortën, ka dalë se qekujem, apo do me pas dëshka me mu, qekujem. O të hek e fillë, për mu, kur fra gabimi s'ke që nuk u pajtëshe me realitetin. Gabimi atë madhën e bone me lullën tash. A ma tha se unë ja jaftë që të kuj. Po dhe ka tha... Kjo të më tonë është deklarat a jote pas ka qenë. Se s'ta lujnë lojnë o vlasë, s'ta lujnë lojnë, dënë dhe pikë dhe s'ki qka të rjeqë të jashtë. Na, gabimi, shumë gabimi. Në qëfë se ti edhen sa idhen, ti s'do të më përdërdu ka qpejt, pa marë parasyrë që atë thëtë. Kitë se ndosh me ditë. Ke, a dosh të me dhonë sinjal që nuk përdo me njoftë, Jo, nuk ishte fare kjo, unë t'eshtë doja... Nuk ishte t'boj? Jo, si ishte kjo. A tjetër hekja jo të është fatolle në këtë rast. A vorë me s'pak, Valon? Përno. E, sa idja ke shumë mirë, sa jo se ka po këto në foti, ose së dashuru për mes fotos, ose se ka po sa të menimin, unë do e bëj për veti, si kur kjo qërë ka hiktu në studio, a ditë edhe ka thonë, unë e bëj gjithë shka, unë do e bëj për veti, unë do... Ketë njëra do e sëlmoj, shumë pat vetë besimin e madhë, s'kjo ishtë dashuru në foto, më një fjallë. Po, më jenë isoj. Ndërsa këto, ja dha shumë jenë mundësien, tha, jam këto, pëse s'po më folë, pëse s'po më bënë që t'ashtë, pëse s'po më bënë që atë sanë që ki folë, se kjo në rast e ka folë atë sanë. Edhe kjo, bëllë mirë ja dha rostin, po kjo e pa të atë farë ngritjen e ti, atë menemasien e ti, me ta një fjallë, rrike si ndeti, kjo menon që e ka të sigurt, kjo menon që e ka të sigurt. Dërsa ajo s'din kur gjo, ajo s'kom kur gjo, si ka dhonë kur gjo për me pa ajo, mu kone edhe ajo si kujt njejtë. Kjo është vetëm kjo e kohat farë. Po është një refuzim, s'pako dhe e për thot nuk kene i refuzim. E ka vetëm kjo për mrena atë, që shme thonë atë djekësime. Ma te për po më refuzim për i teja. Që e lullën. Dërsa që uatë dhe thotë unë e kam lullën për dikon tjetër, dërsa që 3 dit ose 1 avjet. Dikush tjetër kush do me folë? Po? Në poshtë të Saidja provokoj me këshirë mi thonë adërës që anë po të refuzoj me këshirë shpëragën adërë. Jo. Nuk ke refuzim, ke i pytje, ko po refuzimin? Që po du, adë në në me të refuzim të me këshirë shpëragën. Ko po refuzimin? Ko po refuzimin? Refuzimin këja të pjesa se... Këja të vishë të regom tha që ta dim... Këja të pjesa ku këna full na e tha. Pas komplimentës këna full heq. Pas komplimentës e dha, këshirë prej... Ka ban komplimentës. Pa qëfar komplimentës e dha, të ke ahone vësë të vjenë sonja... E shashtri si krejt. Ka mua do të me bo, të kësë ka thonë baj gjona ban. Ban gjona për të mirë, mës ban gjona për të keqë. On e do shta... Okej, fidan në dhejmë. E po shë Saidja apo ko qef me dit a ik, a dorë dorë letë. Qëto e posh? A ik dorë letë, po. Valen, unë e posh, nuk më dëkë qaq... Entiozëm kjo që i thike unë japi shumë dashnije japi krejt. Saidja i tha, apo dëmum njuft. Ja përsëriti s'di sa herë, apo dëmëm njoftë, kjo në atë mënyrën e vetë me egën e vetë që se posilësh kështu. A indikohet shumë nga pjesa e kamrave dhe publikut, a i nuk është se vjen këtu me njoftë sa i den, a i vjen thjesht me mos t'a ulli një rritë, tjeta ideali që është perfekt, a ideali që është shumë lartë, këte po shofun të ka dorë. Nuk artë këtu me njoftë mu, thjesht i ka bërkotë. Jo, dhe zënë jush, ti më gjithë për të qyë. Jesh me marë vëmëndje. Unë e kësha thonë, Valen, mja ju japë një takim pak ma gjotë. E, pra ty për, nja ju japë i mundësin këtu më njëftu për takim pak ma gjotë, ku të vje punë... Hajde me në lullë, nëse... Kam alergjit të thash. He, alergjit. Nuk ta marë unë lullë. Hajde me në gjyllin. Nuk e di me ke jem suar ti, ta thash dhe shparë. Gjyllin. Që është gjyllin? Dr Po një shumë një e vëllëm, po në momentin kur fulli sa ideja ta shpo e kuptej që sa ideja nuk ko besim shumë. Dhe adore është pëndije ta shumë i shgënim prej sa ideja. Ka Lidhja, jo thjesht sërë një situatë, asë nuk e refuzoj asë gjë. Thjesht usë qarua diçka që ishte e pa vërtet.
Kaç? Po mirë, Saidia ka mujt me te kalu pak me butësi këtë pjesë. Me butësi ishte, te kalu? A nuk e myte, nuk e rogrosht. Mune po dyshoj, që kje ka dikon njashtë, dhe mirë am pa thonë që e ka përmend në misionin e kalu. Ok, edhe qka? Edhe me dollë para personit, ku me dit e ka po, ne e kom thonë krejt me mezit pasër, a vrit se kom thonë. Ok. Sane private, jesim private. Oshtë emisioni 4 ose i 5, që fëse qysh tash e nisim nga me thonë e ka dikon njashtë, qka do të bojmë dhe në fund sezonës. A ke të pasë të ti? Jetë jak një njësë më akuzat. Nëse tiri me mos vazhdo fare ta një fërsa i den, ka jo, zemra, përderi sa s'kan fakte, mos ta... Të më dhove, ca ja blëkë i komplet dyrt. Ti ka qitë grilla, zlashko. A dore ti qiti grillat. Ski isha i bënd tash. Flasim fare, ditën që do kënë fakt, të vinë të nëzirë. Të na fakt është, të na fakt është veç deklarata e personit caktuar. Pse jeni lidhje jashtë? Jo. Nuk më intereson ma tutje. Jemi njështë mbi 18 vjeqar, deklarojmë jam kështu jam ashtu. Ti është të dhe shru, bisoja dhe u kry na mui me dëshu për se cilin që është lidhe ose së është në lidhe, po dhe sa jemi këtu, edhe vetë personi thotë, edhe kemi thonë që tri sezona, dhe sa vetë personi thotë, nuk jam lidhe, për një është okej. Okay. Ju folet, urno? Thashtë ato që kisha përse, veç ato është ka... Njërë nga që janë zori atë të pavërtetën, kaqë. Okej, okay, mija? Unë menaj që i ka upi interesimi këti prej soj, dhe më thonë. Se dhe më thonë, i hupi interesimi, se ku shok jo për shamëll, a dërë nuk për një shumë mirë, se e këmë po që të... Po ti ngele duke shkujt me adorën, më si nuk e njështë. Po okej, okay, ty nuk t'interesan që apo jo. Ama ku më bënd, tjo më e, po s'mi intereson, kjo s'mi intereson, ajo përgjigjo. Qa më t'bo të shkishu? Nejse, ta kry përgjigjen. Kryje përgjigjen. Edhe besoj që nuk është kërkushi kjo mi thonë që ti e konë thonë si janë, se nuk besoj që e një ma shumë se nashti që më vejta këtë person këtu. E, që ta shëtë e mbrojt të ndërën, po vrejet pëlqimi. Njërës po vrejet pëlqimi që o të mbrojt tip ka. Jush, jush të kora me ka, njërës o të mbrojt tip ka. Amo, unë pëlqej mënyra që shi tha se ja ka ullë vetë besimin tina për arsye se ka posë shumë nalt. E tani ja ka ullë që tashti me që atë fja ja ka ullë low. E për që the a një 200 veta, aja u konë tjetër emision kështu që sigurt ka së disa mi ma shumë followers ose ty. Mirë, kështu që... Vërtet? Po më vjen keqë. TikTok apo kush do të thotë? Unë nuk jam mira, jam sa ideja, okay. Sa ide buzi. E çka do të thonë? Kështu që shpirt më vjen shumë keq për ty 19 vjeç e rri aty dhe më ka rrigën mirë. Shumë jetë mort që ka rrigën, sa që edhe jam po të refuzoj valla. Më shihet. Jo, në fakt e ke kam. Po të refuzoj. Po, është po ai ti. Jo kjo. E posh. O zemra, unë nuk jam se ty që të marrin gjithë na për këmbë një herë para punës. Po personi që përpora, përpora në që se jenë hunger djemë në nëmit vete e jenë kopë këta të i të majtë luvit më hershëm, do edhe të ashtë kanë fillu që i ka të gjuhë kunë që një nga tjetërës. Që e mërë në përkom është me e furë të i zemë rastë të tina? E që atë të dalë ajo vetëm se është avokante. Po, shpirti mund të vazhdosh orientimin të ndë, si si e mësuar dhe si si e mësuar të trajton të tjerët. Unë nuk merem do të me nivelin të ndë, ka i ditë të thëmë. Se qëfar nivelli? Po, e din vetë gjithë sa nivelli, ke e din ti edhe gjithë këta këtu. Qëfar nivelli këtë që e dashur vazhdo, vazhdo. Unë jam shumë okej me nivelin të ndë, moje të ndë. Okej, nivelli të akdosh. I ka nej. Po, unë e shoh, unë e shoh. Ajo se zhgënjeu asgjë, Adorën, se ajo s'ka dhënë asnjë fjalë për Adorën. Nuk i bën zhgënjem, zhgënjem nëse ajo në rast kishte dhënë diçka në mision ose u kanë në mision. Për Adorën atëherë i bën zhgënjem, ama
Ajo s'ka dhënë kur një farë interesi. Për kundra zë, e tha... Ky ka dhënë. Po jo se ndryshe ke anë ena tu prej, ke tu asje, e këtu ndryshe. Dy sene... Kush u preket mi? Kush u prek? Ty, Dy gjona i kemi zbulu për momentin, t'lutem bidan. Një luftë e madhe mes të mirës që po vrejmë edhe të sajdes, nuk durohen mes veti, që ka pushohen, e para, edhe dyta, nduket që është mi tentim pëlqim i mirës për adorën. Mas bakë si dhe lau dhe palirë, no? Me deshë me shprej pëlqimi, se në jam shumë e gudzem, shumë të edhe. Përni me. Ja për pëlqimi, i kom pëso. Përni me. E dyta, ke shumë mirë, edhe ti thaj ke ndryshëm backstage, nëse ke të kajep energji pozitive, kjo zë më thonë që do të menajt edhe ato njejt. Një farfurme të provokoj me këqyrë të tjetë që ka banë, ose dishtë me këqyrë që farë tipi i edhe aji 100% që ashtu që shketonë. Gjitha të udhëtime, sa i ke bojë, refuzove, në fund të kope lullën. Unë e së pranaj atë lullë, shamu. Po i këma po kështë apë lullën ty, po që po bërë si klasinë. Moje mele, rrëte, rrigote, qështu, nga të lullës. Lullës dhe mjele lullën pasi të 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 Kuj këtë të ju përgjegjë? Lune dhe mola së në studio, po dyrshme me po pak ma romantike, po të sa bonu sa vizu. Emi jo përgjegjë dhe mora përgjegjë. Amo, një farë gjelëzije, dy qërsh pëm duhet që edhe mirë, se përqa, se ta është përdija, se përqa në fidonja. Kërë mirë, amë, kërë mirë, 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 kërë Sa për dimën, mjaftu shumë. Në fund kime me të drilonin, për të atë sigur të ki. Për e me, qëre ka mirë, se ki qëmë bu viral. Qëre ka mirë, pa qëre. Së do është më dërzu. Ka që më bu me me kë. Kush ka që më bu me? Qaj, qaj ku të full dishka e këshur ka mirë. Po, a kësha mujt me këtë Said e në Milon, këtë intriga, këtë gjama, bënë naturale që shket, a bëjmë edhe i takim 2 minut që normal, nëse do njëftim. Që jo, vazhdo me tonë, dhe ramos më pëlqena të gjona, Boni shumë drama, boni. A, po, ty po do t'a keme kushtë t'uja. Na shta lejzë me dyton, valet. Kjo po menon që buhë t'a cilët rrë këti? Ja, një moment, qysh po t'u, po du t'a kem pos... Qysh po mund, a ke senca për njoftim, unë jëm ka du me njoftu, goce, nuk jëm ka du... Po që kjo t'a dhe mundësin me njoftu, se t'a unë jëm që kjo, se qështu, se qështu. I dhe, sa ta njofton t'i, unë nuk e di në atën e mirë, ka shke person t'e shojmë takimen misionet tona t'ashme. Njerëz u shku lëmsh, sa do. Ma lëmsh, ma s'ka. Njerëz. On, Luka shku. Kaq ke video për sot. Më sare me bë like, subscribe, share video. Faleminderit shumë, isha dhan më të qesha.